Ministria e Shëndetësisë ka identifikuar 265 vatra të koronavirusit në Shqipëri. Në konferencën për mediat, ministrja Ogerta Manastirliu ka folur edhe për skenaret që do të vijnë në zbatim nëse do të ketë vazhdim të rritjes së infektimeve. Kujdes sipas saj duhet bëhet edhe në aktivitetet familjare. Janë 265 vatra aktive në Shqipëri, ku 76% e tyre rezultojnë që të jenë vatra familjare. Edhe njëherë, Manastirliu ka kundërshtuar opozitën sa i përket numrit të testeve që realizojnë epidemiologët, por ka shtuar se së shpejti do të mbërrijë një tjetër paket. Nuk kemi parë ende një shembull ku testimet e kanë shpëtuar vendin nga vala e dytë. Jemi të përgatitur për të financuar testet e shpejta të antigenit, ku është bërë porosia nëpërmjet instrumentit të Bashkimit Evropian për 300.000 testet shpejta të antigenit. Marrja e antibiotikëve pa konsultën e mjekëve konsiderohet i gabuar, por shpejt qeveria do të miratojë dhe rimbursimin e ilaçeve. Paketa e trajtimit të rasteve ambulatore për skemën e parë dhe të dytë të mjekimit do të miratohet nga qeveria shqiptare në mbledhjen e radhës së qeverisë, duke filluar efektin e operimit nga miratimi pra nga qeveria, dhe do të ketë një element parsor, që është mjeku i familjes, i cili do të përcaktoj skemon e trajtimit për çdo rast. Nga ana tjetër, mjeku Dritan Kalo ka sqaruar dhe rastet kur pacientët të duhet i drejtohen skanerit. Po ndiqet në praktik një rrugë pak e gabuar, fillohet nga e fundit, dhe perceptohet i smuri si i prekur nga COVID-19, se thot kam bërë një skaner, dhe më thotë që jam me COVID. Skaneri në skemën e përcaktimit diagnozës është elementi i pestë, dhe është elementi jo skrinus, pra jo element që përcakton diagnozën, po ndimon në vlerësimin e rastit dhe plotëson pikrish 4 elementet parë të diagnozës. Pri nisjes së pandemisë deri këtë të diel në Shqipëri janë regjistruar 27.233 raste pozitive, nga të cilat 13.854 janë ende duke u trajtuar në spitale ose shtëpi dhe 612 kanë humbur betejën.